Në preg të sfidës së nesër me ku vllaznia do të presë në Loroboriçi ekipin e Bylisit, treneri kuqeblueve Tomas Bërdariç ka dalur në konferencë për shtyp ditën e sotme, ku ka dhënë më tepër detaje rreth ndeshjes me Ballqiotët. Bërdariç u shpreh se ndeshja nesërme nuk është e lehtë, ndaj duhet ta vlerësojmë maksimalisht kundërshtarin. In professional football doesn't exist easy games. Futbol profesionist nuk ka ndeshje të lehta, ndoshta 20 lidhje më parë mund të ketë pasur diferencash për ekipi i fortë apo ekipi i lehtë, por në kohën moderne nuk ekziston më kjo. I dim pikat e forta apo dobta të Bylisit, kena bërë një analizë, mezi po pres që të implementojmë planin e ndeshjes për ball tifozëve tonë në stadiumin tonë. Largimi i Livodës duket se ka krijuar disi probleme në mesin e fushës, por tekniku gjerman thekson se ka opsione për ta zëvendësuar. On one side I'm really really happy for him. On një anë jam i lumtur se për të është një kapitull i ri. Kurse ka krahu tjetër do të mbuojë në ekipin tonë, por kjo gjë i hap dyert edhe lojtarëve tjerë që të zëvendësojnë atë pozicion edhe për më mush objektivat të cilat ne kemi. The task what they have to be successful. Java 6 e Superligës do ngrej si pare në ditën e sotme. Duelet e para të raundit të 6 do të jenë Skënderbeu Laçi dhe Partizani Tirana. Ndërkohë, java 6 do e mbyll aktivitetin e saj ditën e nesërme me 3 ndeshje të tjera. Në orën 17 Vllaznia do pres Bylisin në Loroboriçi me Shkodranën që do kërkojnë të shfrytëzojnë formën e mirë për të mposhtur edhe Ballqiotët. Po ashtu, nesër në orën 20 do zbres në fushë te Uta kundër Dinamos dhe po në të njëjtën orë AF Elbasani pret në shtëpi Egnatian.